Je, unë quhem Lediana dhe jam 38 vjeçare. Jem e martuar prej disa vitesh, por ende nuk kam një familje të plot. Jetoj bashkë me burrin tim në Tiranë. Burri im është businessman dhe nga ana ekonomike jemi shumë mirë. Bëjmë një jetë luksi dhe udhtojmë shumë. Unë jam një femër shumë e bukur dhe më pëlqen që ta mbaj veten. Shkoj rregullisht në palestër dhe përpiqem ta mirëmbaj trupin tim në maksimum. Burrit i pëlqen kjo gjë dhe më bën shpeshherë komplimente. Atij i pëlqen shumë të luaj para se ta kryej atë punën dhe ka plot mendime dhe ide. Kjo për shkak se shikon shumë filma ku e kryejnë atë punën. Në fakt, kjo gjë në fillim nuk më pëlqente, por kohët e fundit më ka bërë dhe mua të shikojmë ndonjë film bashkë me të. Një natë ishim ulur në divan dhe po shikonim televizorin. Ai ja çoi tek një stacion ku të shihnim ato filmat. Po jepe një film ku një vajzë po kryente atë punën me disa të zinj. Burri filloi të emocionohej dhe po prekte veglën. Mu afrua me kthyer në shpinë dhe filloi të ma kryente atë punën. Ndërkohë që ne po lëvisnim e po kryenim atë punën, nisi dhe të komentonte filmin që po jepej në televizor. Po thoshte komentet e tipit, çfarë vegle që qenë ka kjo. Shi, si e përpunon të gjithë veglen. Me pas më tha, shiko, çfarë vegle që pas ka kjo jepku, do të pëlqente të provoje. Unë nuk u përgjigja për një moment, por ai rriti shpejtësinë dhe nga emocioni thash që po. Ai sigur u emocionua edhe më shumë nga përgjigja ime, dhe pas disa momentesh e hodhi dhe i erdhi finishi. Nuk folëm më për fjalet që tham, teksa ishim duke kryer atë punën, dhe unë ja lash gjithçka emocionit të atij momenti. Pas disa kohësh, vendosim të shkonim me pushime në një plazh në jug të Francës. Ditët e para, gjithçka kaloi normalisht, mes plazhit dhe shëtitjeve në qytet. Por një natë, vendosëm të dilnim në një lokal që ishte afër vendit ku qëndrojmë ne, sepse mua me pëlqente shumë të kërceja. Lokali ishte plot me njerëz dhe mezi gjetëm një tavolinë. Pas një ore që ishim atje, burri më tha të qëndroja pak vetëm, pasi do të shkonte në tualet. Kur iku burri, u afruan dy të rinj me ngjyrë dhe me kërkuan të kërceja me ta, por unë refuzova. Ndërkohë erdhi burri pas pak. Ai, duke posjeshur, më tha që të shkoja të kërceja me të, se nuk ishte ndonjë gjë e keqe. Fundja, ai s'ia thoshte për të kërcyer. Me pak hezitim, por pranova. Ndjem me vunë mes dhe filluan të kërcenin rreth meje. Nuk është se kishin shumë vend, dhe ata gjithmonë më shumë po preknin dy thobat e mia. Por në një moment, njëri për tyre zjati dorën dhe ma shtrëngoi thobën time. Unë shtanga, u ktheva dhe u bëra gati t'i flisja. Ai më pa që isha shumë nervozuar. Me ndali dorën dhe duke qeshur afrua e me folje në vesh, më tha mos të beja kot të vështiren, pasi burri im i kishte thënë që kisha nevoj për vegle në tyre dhe i kishte paguar që mua të ma kryenin në të punën dhe të mi jepnin një punë shumë të fort. Nuk dija se çfarë të mendoja në ato momente. Isha shumë nevrikosur edhe me burrin tim tani. Mua nuk me kishte shkuar ndonjëherë në mend që ta kryej atë punën me dikë tjetër, pasi isha kënaqur me burrin tim. Ndërsa ai shkonte e paguante dy të zinj që t'ja kryenin atë punën gruas së tij. Isha shumë nervikosur. I thash dy djemve të më ndiqnin, ndërsa burri po na vështronte nga lart, erdhi dhe ai pas nesh. Pasi dolëm nga lokali, u drejtova drejt vendit ku qëndroja me burrin tim. Burri u afruan nga mrapa dhe më pyeti se ku po shkoja. Ta kryja të punën me këta dy të zinjt, i thash. Ai e kuptoi që unë kisha marrë vesh planin e tij dhe pa folur na ndoqi derisa mbërritëm tek vendi. Unë qitëm lart në dhomat tona dhe shkuam direkt aty ku e kryja të punën zakonisht me burrin tim. Ndërsa burri ul në një koltuk afër krevatit, ndërsa dy djemt filluan vishin të gjitha.
pasi unë isha pasgjë. Ata filluan të me prekin veglat e mia. Njëri po prekte dy bostanat e mi, ndërsa tjetri përponon të veglen time që e kisha ujë në ato momente. Ata nuk përdorojnë më shumë, dhe në ato moment nxorën arët e tyre të zinjë, para fytyresime. Kur e pash, arjen e zi, ishte një moment i paharrueshëm për mua, pasi kur në jetë se kisha menduar që do të kisha një arë të zi në duart e mia, por direkt nuk durova më, e mora në duar dhe fillova të merja deri në fund. Teksa i thoja burit, të pëlqen të shikosh gruan duke përpunuar arat e zinj. Ai, ndërko, kishte nxjerrë veglën e ti, për jashtë dhe po luante me dorën e ti. Unë nga njëra anë isha nevrikosur me burin, por me duhet të pranoj, që edhe të vegla të mëdhaja po më emociononin aq shumë. Po përpunoja dy bostanat e tyre në në vegl që kishin, njërit ndërsa tjetrit. Po luaja me dorën time, mbi të, me zi po imbaja në duar ato vegla. Pastaj, njëri për tyre më ngriti në këmbë dhe më rëshiti veglan deri në fund. Në atë moment, ndjeva vështirësi të madhe. Ishte era parë që po kryja të punën me një vegël të tillë. I thash burrit që e kisha shumë të vështirë, isha gati të qaja. Por ai emocionoi edhe më shumë nga fjalet e mia dhe vazhdonte të luante me dorën e tij tek vegla e tij. Ndërsa djemt nuk ishin të lodhur, ata më kthenin në vende të ndryshme edhe ma kryen atë punën pa u ndalur as një sekond. Nuk e kisha kryer atë punën ndo njërë ashtu. Vërtet, doja t'i merja hakun burit, por edhe vegla ime kishte filluar të skuqej dhe kisha shumë të vështirë. Pas disa minutash, i thash djemve të ndalin dhe të ma hidhnin në fytyrë, pasi nuk përdoroja dot më shumë. Ata ashtu bën, ulen paksa në gjujnë dhe duke lëvizur me dorën e tyre tek vegla, filluan të ma hidhnin në fytyrë. Në fund, isha mbuluar e gjitha me ujin e tyre. Burri s'kishte arritur tek finishi akoma. Ai u çua në këmbë, i dha djemve lekët që u kishte premtuar. Ata u rregulluan dhe ikën. Pasi shoqëroi tek dera, ai u kthye tek unë, që isha akoma ashtu. Mu afrua dhe bosjeshi. Më hapi pak falet e veglesime dhe filloi të ma kryente atë punën. Ndërkohë që unë vazhdoja ta kisha veglën të skuqur. Nuk vërën shumë, derisa dhe burri e hodhi. Ajo natë kaloi edhe një ditë tjetër, kur, papritur, isho dy të rinjt në rrugë. Ato direkt me njohen, burri kishte shkuar për disa takime të biznesit, prandaj isha vetëm. I kërkova vetëm njërit për tyre që të vinte përsëri dhe të ma kryente atë punën, pasi ishin ditët e fundit të pushimit. Dhe mendoja që nuk do ta kisha më një mundësi të tillë, ta kem në dorë një artë zi, si të tyrin. Ai, sa më pa, erdi dhe unë gjitëm tek vendi, filluam gjithëndje ta kryenim atë punën, ndërsa se dija ende se burri do të vinte më herët. Djaloshi me arin e tij të zi, por rëshiste tek vegla ime deri në fund, ndërsa unë, ka ana tjetër, po shmendesha dhe vetëm lëshoja se. Ishte një emocion i papar. Filova që të mësoasha dhe t'i thoja që të vazhdonte edhe më shumë. Tani nuk po ndjeja vështirësi, por vetëm emocione të lumtura dhe kënaqësi. Ai duke që ishte një qëndrueshëm dhe ende s'po mbërrinte tek finishi. Kjo do të bënte që burri të vinte dhe të na gjente duke e kryer atë punën. Nga jo që ndodhi atë ditë, mua më ndryshoi jeta. Por, jo për mirë. Nëse dëshironi që kjo histori të vazhdoj edhe më shumë, bëjeni like. Ndërsa, për ju që nuk dëshironi që historia të vazhdoj më shumë, bëjeni subscribe.